U je për të ngrën tre fëmijëve të varfër, por njëri prej tyre ndalon së ngrëni dhe i thotë diçka që e preku në shpirt. Një burr kishte vendosur që t'u jepte të hanin një vakë tre fëmijëve të zbathur në rrugë. Pasi porositi ushqim, burri thiri fëmijët e rrugës dhe i uli t'uleshin në tryez brenda për të ngrën së bashku, por ajo që ishte më prekse ishte kur njëri prej fëmijëve pushoi së ngrëni dhe burri e pyeti pse. Fëmia u përgjigj se donte ta çonte ushqimin tek nëna e tij, kështu që edhe nëna e tij të mund të shijonte diçka të mirë. Pas përgjigjes së fëmijës, njeriu i mirë shkoi të porositë një tjetër racion që fëmia ta ruante për nënën e tij. Zoti e bekoft të njeriu për mirësinë e tij.